Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar teleshikues. Sonte postierash ju ftoj të ndiqni. Partive u kanë mbetur edhe 3 ditë që të deklarohen për koalicione të mundshme parazgjedhore. LDK e AKR afër marrëveshjes. Rreshtjet e fundit shkaktojnë dëme të konsiderueshme në shumë komuna, ka rrugë të bllokuara e familje të evakuara. Në pranverë nisin ngërmimet në Serbi për të pagjeturit, familjarët kërkojnë që të zhdukurit të jenë kusht për bisedime me Beogradin. Dy të lënduar nga shpërthimi I gazit u dërguan në Austri. Këtë muaj, sipas ekspertëve shëndetësor, pritet të rritet numri I të infektuarve me COVID-19. Nisim tani më gjerësisht. Sipas rregullave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, partive politike në Kosovë kanë mbetur edhe 3 ditë kohë të deklarohen për koalicionet parazgjedhore. E ky afat e ka shtyr lidhjen demokratike të Kosovës ta mbledh kryesin dhe kryetarët e degëve. Nga ky takim u tha se koalicione klasike nuk do të ketë, por koalicione me parti e individ në një listë përbashkët të LDK-s mund të ketë. Në AKR-n e Bexhet Pacollit thonë se janë në negociata me LDK-n dhe deri të hënën do të përmbyllet marrëveshja. Vetëm edhe 3 ditë kohë kanë partitë politike që të vendosin e të deklarojnë në KQZ vendimin për të garuar si koalicione në zgjedhjet e 14 shkurtit. Të martën e 12 janarit në orën 18, përfundon ky afat që sipas ligjit për zgjedhje të përgjithshme, koalicioni mund të bëhet vetëm mes partive të regjistruara në KQZ, e jo mes partive e nismave apo iniciativave qytetare. Procedura të cilat I ka shpjeguar zëdhënësi I KQZ-s Valmir Elezi. Partitë politike të cilat nuk e njoftojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se do të garojnë në këto zgjedhje si koalicion, ato nuk mund të aplikojnë për certifikim dhe të garojnë si pjesë e ndonjë koalicioni pas afatit të paraparë. Gjithashtu, partitë politike që deklarohen se do të garojnë në emër të koalicionit pas datës 12 janar, nuk mund të garojnë si të vetme në zgjedhje. Partitë politike, partia politike e cila tërhiqet nga koalicioni pas datës 12 janar, nuk mund të garoj si e vetme dhe as të lidh koalicion me ndonjë parti tjetër. Ndërka që pjesa tjetër e mbetur pra e koalicionit mund të vazhdoj garen. Lëvizja vetëvendosje ende nuk është përcaktuar për formën që do të bëjnë koalicionin me listën e Vjosa Osmanit, nëse ajo do të bëhet para apo pas zgjedhjeve. As PDK-ja me nismën e Fatmirlimajt ende nuk kanë zyrtarizuar asgjë, derisa LDK-ja me AKR-n pritet që deri të hënën të zyrtarizojnë bashkëpunimin e tyre para zgjedhor. Partia e drejtuar nga Isa Mustafa këtë të shtun ka zhvilluar takime gjatë gjithë ditës. I pari takim u zhvillua me kryesin qendrore, derisa takimi I dytë me kryetarët e degëve të LDK-s, të cilët kanë diskutuar për listën me emrat e deputetëve që kjo parti do t'i rëndit në garën për zgjedhjet e parakoshme të dielën e dytë të shkurtit. Nën kryetari Lutfi Haziri ka thënë se LDK-ja do të përfaqësohet me emra kredibil, ndërsa kur foli për koalicionet tha se sipas gjitha gjasave nuk do të ketë koalicione klasike, por koalicione me parti e individ në një listë përbashkët. Besoj që nuk lidhet asgjë, koalicione parimisht koalicione parazgjedhore nuk do të ketë në kuptimin klasik, ajo që I na mësu me pa deri tash. Do të ketë koalicione me parti ose me individ përfaqësuar në një front politik të përbashkët, ma mirë më thonë, ose një list përbashkët politike, sepse zgjedhjet janë edhe ashtu të jashtëzakonshme. Zgjedhjet e jashtëzakonshme e kanë natyrën e tillë të punës. Ndërkohë, Fatmir Matoshi I AKR-s ka thënë se bisedimet me LDK-n po vazhdojnë. Bisedimet mes AKR-s dhe LDK-s kanë shkuar mirë deri më tani, po bisedohet mes kryetarëve të partive dhe po presim që të përmbyllen me një marrëveshje e cila do të arrihet më së vonë deri të hënën. Burimet I kanë thënë televizionit se në listën zgjedhore bashkë me LDK-n, AKR-ja pritet të garoj me 10 emra për deputet për legjislaturën e 8. Ministria e Shëndetësisë ende nuk ka caktuar masat anti-Covid gjatë fushatës zgjedhore. Edhe pse është kërkuar nga autoritetet shëndetësore që prioritet gjatë zgjedhjeve të jetë shëndeti publik, mbetet nën përgjegjësinë e subjekteve politike për të respektuar masat kundër virusit korona gjatë fushatës parazgjedhore që nis nga 3 shkurti e përfundon më 12 shkurt. Fushata për zgjedhjet lokale në Podujev nuk ishte shembulli më I miri I respektimit të masave anti-Covid.
Vetëse në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, subjektet politike premtojnë se do të përmbahen rregullave në mënyrë që të mos e rrezikojnë shëndetin publik. Lëvizja vetëvendosje do t'i respektoj rregullat dhe rekomandimet e Institutit të Shëndetësisë Publike, ligjeve që kanë dalë nga kuvendi, por edhe praktikat e tjera të mira. Për më tepër, ne tashmë kemi edhe një përvojë paraprake të organizimit të fushatës zgjedhore nga zgjedhjet lokale në Besian, që ishin të parat që nga fillimi pandemisë. Ajo përvojë do të na shërbej shumë në kuptimin organizativ dhe të menaxhimit të situatave. Edhe në PDK thonë se do t'i shmangin tubimet me shumë njerëz e fushata do të fokusohet në platformat online. Zgjedhjet e katërt më të shkurtit jo vetëm që janë të jashtëzakonshme, por ndodhen në situata të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë. Partia do të Kosovës do të mundohet në maksimum që të respektojnë mosat e pandemisë që janë përcaktuar nga institucionet shëndetësore edhe të themin nga praktikat e mira në vendet ku kanë ndodhur zgjedhjet. Por ne maksimalisht i apelojmë të gjithë strukturat të mbajnë distancat, mbajnë maskat, edhe të tubimet të organizohen në përputhje me kriteret që përcaktohen nga vetëm nga KQZ apo edhe nga IKSHPV. Në Ministrinë e Shëndetësisë të pramtën kanë bërë kategorizimin e ri të komunave, por thonë se është ende herët për masat që duhet të ndërmerren për fushat. Sa u përket zgjedhjeve, MSH dhe IKSHPK do të japin udhëzimet e nevojshme KQZ-s për organizimin e zgjedhjeve në përputhje me manualin për mbrojtje nga COVID-19 dhe masat kundër COVID-19 në fuqi. Me që fushata fillon më 3 shkurt, kurse zgjedhjet është caktuar të mbahen më 14 shkurt, MSH dhe IKSHPK mbesin në dispozicion të KQZ-s dhe institucioneve tjera për të dhënë udhëzimet e nevojshme lidhur me zbatimin e masave anti-COVID gjatë procesit zgjedhor. Për të votuar duhet të mbani maskën. Në KQZ thonë se janë kompetent për ditën e zgjedhjeve, çka sipas tyre do të mbeten në fuqi masat që janë ndërmarrë për zgjedhjen e të parit të Podujevës, siç është distanca fizike prej 2 metrash gjatë kohës së çndrimit në vend votime e bartja e maskave. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi ka theksuar se edhe në këto zgjedhje, përmes ekipeve mobile, do të mundësohet votimi personave të prekur nga COVID-19. Pas kësaj, ju duhet të merrni fletë. Kryeministri në detyrë dhe kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për shef qeverie, Abdulla Hoti, ka takuar përfaqësuesit e bizneseve në rajonin e Prizrenit. Ai i njoftoi si përmarrësit me punën e bërë gjatë pandemisë, si dhe benefitet që mund të ketë sektori privat në pakun e dytë fiskale, e cila është duke u përgatitur. Kryeministri në detyrë dhe i nominuar i LDK-s për shef qeverie, Abdulla Hoti ka takuar si përmarrësit e rajonit të Prizrenit. Gjatë këtij takimi, Hoti tha se vendi ka kaluar një vit të vështirë pandemik, ndërsa dëmet në ekonomi ishin të mëdha. Ai e konsideron të suksesshme menaxhimin e situatës. 365 milion euro që ke pasë para pamë në bugjet dhe pjesa më madhe e kësaj shume është futur në ekonomi, besoj me procedura shumë të thjeshta dhe shumë objektive. Gjatë këtij takimi, Hoti tha se janë duke punuar në pakon e re fiskale, ku vëmendje veçantë do t'i kushtohet sektorit privat. Që ju duhet të përgatiteni si biznese, në disa marrëveshje që i kemi nënshkruar si qeveri gjatë këtyre 6-7 muajve, që do të prodhojnë efekte multiplikuese në ekonomi dhe në presë që bizneset vendore të hyjnë në partneritete me biznesin ndërkombëtar që do të investojnë në këto. Diskutimet e përfaqësuesve të qeverisë në detyrë me sipërmarrësit e Prizrenit kanë vazhduar deri vonë pa praninë e mediave. E kandidati për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës, Enver Hoxhaj, sot ka vizituar një pjesë të autostradës Ana Moravës. Hoxhaj ka kritikuar ish qeverit Kurti dhe Hoti për lënje pasdore të kërkesave të banorëve të Ana Moravës dhe nevojave të Luginës Preshevës për ndërtimin autostradës, si njërin prej projekteve më të rëndësishme strategjike në këtë pjesë të Kosovës. Ai ka theksuar se në periudhën kur ka qeverisur PDK-ja, në Kosovë janë ndërtuar dy autostrada të mëdha, rruga e Kombit dhe autostrada Arbën-Gjaferi, dhe se sapo ta marrë drejtimin e qeverisë, do ta përfundoj autostradën e Ana Moravës. Kandidati i PDK-s për kryeministër ka takuar edhe disa nga fëmijët e dëshmorëve. Hoxhaj ka vizituar edhe burgun Muzet Prishtinës bashkë me ishtë burgosur politik të regjimit. Nga atje, Hoxhaj tha se PDK-ja është parti e ngritur mbi themelet e këti brezja detarësh e idealistësh.
Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj gjatë ditës ka qëndruar në Pej në një postim në Facebook, ai ka thënë se në këtë qytet e ka kuptuar sakt që Aleanca në pushtet nënkupton qeverisje serioze dhe zhvillim ekonomik. Ideja e fondit mbijetesës ekonomike, programi AK-s për mbështetjen e qytetarëve dhe bizneseve po gjen përkraje në çdo ditë më shumë, ka shkruar Haradinaj. Ndërkaq Ahmeti Sufi ka thënë se AK nuk ka vijat kuqe me asnjë parti politike dhe se pas zgjedhjeve do të jetë pjesë e qeverisë së re. Ndjekim një deklaratë të këtij fundit. Orientime kemi që të shkojmë vetë si subjekt i veçantë politik dhe njëkohësisht ne do të jemi pjesë e qeverisë sepse gjithmonë kemi pretenduar që të marrim përgjegjësi, po ashtu e kemi edhe listën e cila është duke u formuar, po që nuk është deri tani definitive sepse ka kohë. Ne do të jemi pjesë e qeverisë pavarësisht se kush mund të dalë partia e cila do të ketë drejtën të formojë qeverinë, prandaj nuk paragjykojmë asgjë, por që vijat kuqe me partitë politike nuk kemi bërë me kohë, sepse kemi ditë që do të marrim përgjegjësinë në pushtet. Disa nga qytetarët e intervistuar tashmë janë shprehur të gatshëm të dalin në zgjedhje, të cilat do të mbahen më 14 shkurt. Nga këto zgjedhje, ata presin ndryshime. Disa nga qytetarët tashmë kanë vendosur që t'i përgjigjen obligimit qytetar për të dalë në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ata edhe njëherë presin ndryshime nga vota dhënë ndaj të përzgjedhurve të tyre. Po s'u më fitu, më kishte të po. Kishte të më dosi. Cila ndryshime pret ne jo? Po më kosi vjen më tjetër për neve qytetarët më kanë më Situata ma e mi, mu hikë si kjo Covid. Vetëm korupcioni hajmija paret mësë më kesh përdu e më shkuen në popël, në shtetë, që kjo është do më thonja ma kërësore. Ishe da bëhet ma mirë imë në përpunë, të rinija, se vada pa punë e s'ka. Punësimi vazhdon të jetë kërkes edhe nga generata të reja. Presoj që kam e pas ndryshime, për të këshyrem tash. Presoj normal si krejt për i ty në tash të di. Qëfar ali shjo presne? Pa, ma shumë si për krejtë rritë punësim, që shka në ujë rinia Kosovës. Me gjitha të, ka dhe nga ata që janë skeptik për zgjedhjet, për shkak të zhginimit. Për zgjedhjet së presu ma mirë kërgjë, se së të bëhot mirë kërgjë, vesh për dolim për u punë kërgjë. Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare do të mbahen me 14 shkurt. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Pas rreshjeve të shiut dhe të borës janë shkaktuar vërshime në shumë zonat ndryshme të Kosovës. Gjendje më e rëndë paraqitet në Drenas dhe Malishev, ku shumë vend banime janë në ujë. Ndërkaq që nga përmbytjet ka rrugë që janë të pakalueshme. Ndjekim kronikën vjuse. Rreshjet e shiut dhe të borës kanë shkaktuar vërshime në shumë zonat të Kosovës. Gjendja më e rëndë paraqitet në Drenas dhe Malishev, ku shumë vend banime janë në ujë. Rruga që lidh fshatin Rud të Malisheves me fshatin Sferk të Klinës është e pakalueshme pasi uji ka dëmtuar tërësisht të trasen. Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim në Malishev përmes një komunikate ka njoftuar se me përjashtim të një ure në rrugën Mirush Gurbardh, e cila është mbuluar nga ujë, të gjitha akset e tjera rrugore janë të kalueshme. Në Drenas, zonat më të prekura janë qendra, Komorani si dhe fshatrat për rreth shtratit të lumit Drenica. Drejtoresha Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, Letafete Latifi, ka paralajmëruar se gjendja e vërshimeve në Kosovë do të vazhdojë të jetë kritike dhe rrezikshme nga nivelet e ujërave në përlumej. Nesër me datë 10 janar do të fillojnë edhe rreshje shiut, të përzierë me rreshje bore, dhe kjo situatë mundet të përketësojë përsëri edhe gjendjen e lumejt të Kosovës, kështu që duhet të jemi në gjendje gatishmërie. Ajo thotë se për momentin në disa zona niveli i lumejve ka pasur rënje. Por nëse shkon gjithçka sipas parashikimeve që ka bërë Instituti Hidrometeorologjik, prap do të ngrihet niveli tyre. Niveli ujrave në disa lume ka fillu vetëm të ketë një rënje me përjashtim të pikës mbledhse ose pikës e fundit të pelgut të drinit ose lumit të drini, që është niveli ende në pikën kritike. Latifi thotë se nga rreshjet e fundit ka pasur përmbytje në disa zona të Kosovës, ku zonat më të prekura kanë qenë ajo e Dugagjinit e Gjakovës, Malisheves, Rahovecit, Suarekes, si dhe komunat Drenasit. E thot se Instituti Hidrometeorologjik ka njoftuar me kohë institucionet relevante për të përgatitur në situatat të tila. Pavarësisht të lasheve, rreshjet e fundit kanë ndikuar për të mirë,
Kompania rajonale u sjellësit Prishtina ka njoftuar për ngritjen e nivelit të ujit në liçene. Sipas njoftimit të u sjellësit, në liçenën e Batllavës deri më tash është arritur niveli ujit për 80 cm, ndërsa në liçenën e Badovcit për 50 cm. Shtëpi e toka bujqësore të përfshirë nga uji, kështu përshkruhet gjendja nga vërshimet e këtyre dy ditve në rajonin e Hasit. Gjendja në Raovec e Suarek është nën kontrol, ndërsa institucionet lokale po punojnë me të gjitha kapacitetet për t'u dalë në ndihmë banorve të prekur nga përmbytjet. Ka dekada që banorët e Hasit nuk e kanë parë rrjedhën e drinit të bardhë kaq të vëshueshëm. Niveli i ujit të këtij lumi u rrit aq shumë sa shumë shtëpi që janë ndërtuar të reja u vëshuan. Fejzi Osman Hoda i ka evakuar familjarët e tij nga shtëpia pasi ndiheshin të pasigurt. Jena tentuar mbram 10 ora 1 natës, kena punu me vllavin, intervenim ujit që derdhet në kanalizim, po prap ka dëmtu rrugën, shtëpijet janë rrezik, dy familjet kemi të rekin e shku në shpinal të kemi. I gjithë mundi një kurbeçari është në këtë gjendje, thot Fejzi. Këtu jam i lindur, i rritur, punoj atje, me zemrë jam këtu, po prap, shteti jonë, ndaj shtetet tjera punon shumë pak. Edhe në shtëpin e Valon Samahodës, dëmet janë të konsiderueshme. Pram në ora 9 e mardhjëm, hinë s'ka pas ujë, ma vënë, kërëm qënë me në gjesë kanë 8 e gjysë, kom pa ujë, kemi kuzhinën këtë poshtë, krevet kemi poshtë, në zemja, ka pas maqin të lamjes, ka pas shporeti strujës në kuzhinë që konë. Gjendja duket e rënduar edhe në fshatin Romaj, shtëpit edhe këtu janë në nuj. Kanalizimve ma shkurt, mishë ma shumë pimanit ka vazhë. Ka hinë në podrume, ka hinë do manë, ka bon shumë zëllëm. Dhe këtu në po edhe atje nërës. Flamur Hoti është zjarfiksi vetëm që hasëm në këtë zonë me kaqë shumë probleme. Si që përshini edhe vetë, une vetëm jam, si personi vetëm jam sot gjatë këtyne punëve, se është mëngese numrit punëtorëve shumë të madhë, do të të edhe kapacitetet e pompave na i kemi, po i kemi shumë të kofizume. Do të të jemi ndonë 2-3 ekipe, ka një person edhe shkojmë me mjë ndonë dimë qytetarve. Në komunën e Suharekës, situata është e menagjueshme. Më e rëndë është gjendja në fshatrat në përbisht, tërnje dhe semetisht, por ekipet tona janë në teren dhe po ju vinë në ndim banorve, thot kryetari komunës Balimo Arremaj. Komuna e Raovecit u prek më së shumti nga vërshimet e këtyre dy ditve. Uji ka filluar të tërhiqet, ndërsa kryetari komunës ka formuar ekipin e emergjencës, që do të bëjë edhe vlerësimin e dëmeve në anvisëri të për të kënë drejtori bujqësisë Berat Duraku. E në Gjakov, 9 familje me rreth 70 anëtar janë evakuar nga shtëpitë tyre pas rrezikut për përmbytje nga ujrat të rrëmbyshëm. Zhvendosja e familjeve është mundësuar nga komuna e Gjakovës dhe FSK-ja. 9 familje me rreth 70 anëtar janë evakuar nga lagja Shotë Galica në Brekosë të Gjakovës pasi që shtëpitë tyre janë konsideruar si të rrezikuara nga përmbytjet eventuale. Për transportin, vendosjen e tyre, ushqimin dhe pajisjet tjera të nevojshme është përkujdesur komuna e Gjakovës dhe Forca e Sigurisë së Kosovës. Dje në atë pjesë të qytetit Gjakovës ka pas rrezik serioz prej vërshimit atë më të madhë, sëso që ka ndodhë. Mirë po ka pas rezik te për të madhë që edhe me pas humbje tjetrave të njerëzve. Sot jemi këtu në raportin e Gjakovës, para se me dhonë detaj e tjera, më duhet me falinderu shumë Forcën e Sigurisë Kosovës. Këto shumë është në regull, na kanë pru shtroj, na kanë pru mloj, kanë të thonë që na binë edhe për thmi për tesha, krejt kanë thonë që na binë. Sot na kanë pru bukë, na kanë pru krejt, ta na të mirat janë këto. Atje shumë u konë keqë. Ndryshe, ekipet emergjente në Gjakovë vazhdojnë të jenë në gjendje gatshmërie dhe të përgatitur për intervenime të mundshme në rast të përkeqësimit të situatës. Ndrojmë tani temë. Çështja e të pagjeturve të luftës edhe si vjet vazhdon të mbetet sfidë për institucionet e vendit. Familjarët kërkojnë që të zhdukurit të mbeten kusht për dialog me shtetin serb derisa autoritetet e Kosovës thonë se në pranver do të fillojnë gërmimet në disa lokacione në Serbi ku dyshohet për mbetje mortore. Në pranver pritet të rifillojnë gërmimet në territorin e Serbisë ku dyshohet për varreza masive për të gjetur trupat e shqiptarëve civil të vrarë e zhdukur gjatë luftës. Autoritetet e Kosovës me ndihmën e imazheve satelitore të ushtrisë amerikane kanë shënjuar dy lokacione atje, Kizhevak dhe Shtavalë.
por familjarët e personave të pagjetur mbesin të paknaqur me punën e institucioneve drejt zbardhjes së fatit të më të dashurve të tyre, duke kërkuar që Serbia të kushtzohet në dialog. Që 21 vjet pljota na ladrojnë herën aton, herën kiton, herën Kizovak, herën një lovisht, herën në Rudnicë, herën në zdi tjetër lokacione, mujti përmene diku një 10-15, që na kanë ladru, të thonë jënë që tu, jënë që konë, jënë që atje, duhet me jek 70, duhet me jek. Drejtori mjekësisë ligjore Arsim Gërxhaliu thotë se pjesa ku dyshohet për varrez masive në Kizhevak të Serbisë është konservuar dhe mbuluar, në mënyrë që deri atëherë të mbrohen nga kushtet atmosferike. Janë tërhequr dikon rreth 5 trupa, që bëhet fjalë për 5 individë, një numër minimal, kurse pjesa tjetër është konservuar në bazë të standardeve me 5 shtresa gjeoplastike. Pas Kizhevakut, ekspertët pritet i qasën terrenit në një tjetër lokacion gjithashtu në territorin e Serbisë. Ata do të gërmojnë në Shtavalë gjithashtu një minier. Sfida është mungesa informacione besueshme dhe mungesa informacione besueshme ndërlidhet edhe me atë të them me mungesën e bashkëpunimit të mjaftueshëm për shkak se në kuptimin e dialogut ose komunikimit mes komisionit mesat ka një bashkëpunim. Ndërkohë, kryeministri Abdullah Hoti ka deklaruar se çështjen e të pagjeturve qeveria e ka pasur në rand të parë. Në anën tjetër, ish ministri i jashtëm, tash kryetar kuvendi në Serbi, Ivica Dačić, publikisht kishte kritikuar serbët që mund të bashkëpunojnë me shqiptarët rreth zbulimit të varrezave masive në Serbi. Vazhdojmë edicionin me lajme nga pandemia. 7 persona kanë humbur betejën me COVID-19 në 24 orët e fundit në Kosovë, ka njoftuar kështu Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në raportin e së shtunës. Janë regjistruar edhe 259 raste të reja dhe testimi i 1531 mostrave në fakt. Të shtunën janë regjistruar edhe 613 shëruar e sipas soje COVID-19 në Kosovë kanë humbur jetën gjithsej 1375 persona. Ushtruesi i detyrës së drejtorit shërbimit spitalor dhe klinik universitar Valbon Krasniqi tha se gjatë muajit janar mund të ketë rritje të numrit të infektuarve me COVID-19. Edhe pse thotë se nuk mund bëhen parashikim në këtë drejtim, ai shprehet i bindur se zbulimi i vaksinës anti-COVID do të mundsojë që të menaxhohet më mirë kjo situatë. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të shërbimit spitalor dhe klinik universitar Valbon Krasniqi ka thënë se gjatë janarit mund të ketë rritje të numrit të infektuarve me COVID-19. Edhe pse thotë se nuk mund bëhen parashikime në këtë drejtim, Krasniqi shprehet i bindur se zbulimi i vaksinave do të mundësojë që të menaxhohet me këtë situatë. Mund të jetë e prekshme që të kemi prap faza të tilla të rritjes së numrit të pacientëve, por kjo do të varet shumë edhe nga fillimi i aplikimit të vaksinës në vendin tonë. Krasniqi foli edhe për masat që kanë marrë sa i përket menaxhimit me pandeminë, ku përmendi shtimin e numrit të shtretërve dhe sigurimin e oksigjenit. Ne qysh gjatë Korriku dhe gushtit kërë balafaqua me atë fluksin ose valen e dytë të numrit të madhë të pacientve, i bëm identifikimin e hapsirave të cilat do të mund të i përdonim në nëntor djetor. Dhe kështu bëm një plan detal dhe arretem që vetëm në QQK të shtojmë këtë kapacitet të shtretëre për 200 shtretër të kyqën e oksigjen qendror. Përforcuam sistemin e oksigjenit, siguruam oksigjenin e lëngshëm dhe pashtu identifikuam edhe rrëth 90 shtretër dhe 100 shtretër tjerë. Krasniqi njoftoi se një shërbim që ofrohet për herë të parë në QQK është brahiterapia që nuk gjendet as në klinikat private në Kosovë. Ai tha se gjatë vitit 2021 do të fillojnë edhe me shërbimet e IVF, mirë po nevojitet edhe staf shtesë. Dy të lënduarit nga shpërthimi i gazit në Feriza janë dërguar sot për trajtim mjekësor në Gratë të Austrisë. Në aeroport për të përcjellë ata kanë qenë edhe ministri në detyrë i shëndetësisë Armen Zemaj dhe ambasadori Austrisë në Kosovë. Si pasojë e këtij shpërthimi kanë mësuar lëndime trupore 44 persona. Ministri në detyrë i shëndetësisë Armen Zemaj pas nisjes së dy të lënduarve nga shpërthimi në Feriza i përshërim në Austri ka thënë se ka qenë e vështirë të gjenden shtetet që pranojnë trajtimin e pacientëve. Zema i tha se për shkak të pandemisë të gjitha spitalet kanë qenë të ngarkuara dhe kjo ka vështirësuar situatën. Gjendja është relativisht stabile, por lëndimet janë të asaj shkallë të cilat kërkojnë tretman dhe kujdes të vazhdueshëm. Shpresojmë në atë që e dimë dhe është e njohur, sidomos në aspektin medicinal, çfarë ofron shteti evropian Austria, besojnë që intervenimi i shpejtë do ta lehtësoj dhe do ta shpejtoj përmirësimin e tyre. Ambasadori austriak, i cili po ashtu ishte prezant në përcjelljen e dy pacientëve në Austri, u shpreh i lumtur që shteti i tij ka mundur të dalë në ndihmë të lënduarve.
Jemi shumë të lumtur që mund të ndihmojmë detylenduarit të cilët kanë nevojë për ndihmë mjekësore, të cilëve u uroi shërim të shpejtë. I gjithë operacioni ishte organizuar në Austri dhe nuk mund t'jap detaje për çmimin. E kemi organizuar në mënyrë të shpejtë që detylenduarit sot të dërgohen në Graz. Enver Gjokli dhe Fidan Gashi, dy nga detylenduarit rënë nga shpërthimi i bombolës së gazit në një restorant në Ferizaj, janë nisur të shtunën pasdite për trajtim në Graz të Austrisë. Deri në mesin e dhjetorit, në shërbimin korrektues të Kosovës kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 136 zyrtar dhe 32 burgosur, dy prej cilve kanë humbur betejën me COVID-19. Drejtori i shërbimit korrektues, Nehat Thaçi, tha se viti 2020 ka qenë sfidues, por pavarësisht kësaj, ai thotë se brenda burgjeve të Kosovës asnjë aktivitet nuk është pezulluar. Deri në mesin e dhjetorit në shërbimin korrektues të Kosovës kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 136 zyrtar dhe 32 të burgosur, dy prej cilëve në moshë më të shtyrë humbën edhe jetën, por që vuanin edhe nga smundje tjera shoqëruese. Drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës, Nehat Thaçi, tha se viti 2020 ka qenë sfidues, por pavarësisht kësaj, ai thotë se brenda burgjeve të Kosovës asnjë aktivitet nuk është pezulluar. Dikon deri ka shtatori nuk kem pas të burgosur të infektuar, dikun pas shtatorit kem pasën të parët, deri me tash kem arrit të menagjojmë mjaft mirë, kem një numër dikun 136 të infektuar nga stafi, 32 të burgosur, fatbarësisht nuk kem me pasoja fatale, së fundi kanë qenë 2 të moshuar të cilët kanë ndrujet në spitalin e PS. Me qëllim që të frenojë përhapja e koronavirusit në burgjet e Kosovës, ishin ndërprerë vizitat familjare, por të burgosurve shërbimi korrektues u amundsoi telefonatat më të shpeshta me familjar dhe komunikimin virtual përmes Skype. Thaçi tha se sfidë për shërbimin korrektues mbetet edhe kontrabanda brenda burgjeve. Ai pohon se rastet më të shpeshta janë kontrabanda me substanca narkotike e po ashtu edhe me përdorimin e telefonave. Ky është realiteti i hidhur për shërbimin korrektues të Kosovës, fatkeqësisht. Si duket, mëna shërbimi korrektues ekziston në numër i vogël i zyrtarëve korrektues apo i safit civil të cilët për interesa private keq përdorin detyrën zyrtare dhe zbehen moshën shërbimit korrektues. Aktualisht në burgjet e Kosovës janë rreth 1500 të burgosur. Gatitur për këtë edicion qendror lajme, të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.